O, a mulher do homem, Zaibes. O, o bashkim minxë, erdha për mirë se u kem gjetë, o bashkim minxë. Pa u lodha që shka lodha. Po i vallohoj për bashkim nëmë, për pak si gatë, po mirë u lodha, po plak s'ka me bon, po erdha, erdhan, po po mirë shëqë. Ajde, po fshajrë. Po, me s'ka erdhe, me balona, me autobusa. Jo, bre, ju ma kishë kjo i sufi, ma qoj vizën, i sufrashiti, zoti, do është bereqet. Se e kishë bon, ambasadë e kishë bon, mi t'i Zvicrës, e kishë bon, mashallah i koftë. O, dhe në cikën mi t'i Dugajinit. Po, vallaj. Ah, halalja, po, zoti i sufit. Vallaj, jo, bre, mishë me autobusë, me balon shtrejt, ta po të trenojnë, shumë bileta shtrejt, bre, të balonës. Mish me autobus, vallahi, i ramë në për me ku ku ka i këna ramë, mës vetë, mish, ma mirë mës me t'kaldu ka i këna. Ka i ramë, mizajmish. Ka i rosha, o, sërbisu batis, mish, e nëllja i shëfer zezë autobusin, dole është me dhejë zezë në tjetin, për mis pëtlonshë me piduhan autobusin, piduhanin e mora ku t'jën dorë, dhe shajtë të mërëjnë i cigare, ashtë bashkim mish, bashkë a zotin për mish, kër kom dalë, jashtë ka me po, gra, mi. 4-15 autobusa është në nëllë. Kovre përlime dhe... Krejt, Kasova, mi gjëtu ik. Pre kësaj qeveri më zëmë, ma keqë bre miqë, bre... Për karikë për neftojnë miqë. I murën qofë popë dhe në pashkim. Aj, bre, shala pohët mirë bre miqë, për mu si mërzisë, Allah hilësh. E ne se hypëm në autobus e bambim të qyshe. Erda për hajrë bonshi, i sufi dhe ju. Zotë ju lash bre qëtë bre miqë që për në roni rapsot të vjetër. Se... E tim si edhe ti e koni rapsat, i vjetër, nësa këllë halotin me deshtë. Valo, jo, pra zonë, ja, o pjo, ja, për shpëshko në era me tlita të adishin, me salia, me ferizja, me shkun, me të mlajt, bajrusha, e... Pa në shusë si kjeve dhe juve, i... Be, arbon shkjede ju, i shalla ju i një me ymer për miqë, po për hatër temi, në që gjënë, mashallah, në këtë odë këtu, për hatër të miqë si bish, kam qef mi uni për miqë, api rok një pak të vegla. Po, mirë se e ardhë, e kom të lumëshin, e në dëngu mundu me kënu në diska, na jemi në gërbet, mës në shi për të modhe, edhe mës jasë që lumëshin, pa këtoj me kënu në diska për ty, e ti mirë se e ardhë. O, ju jini bilbyllat diasporës, o, miqë, pra se foqe bardhë, ju jini se na i të bardhë këtyren, qërë, mi të shvajcari, ju shakin i bon, këtu halal të bon, ja bon, zotë. Hajde zemra ju kënu, mës pritoni për hatër, mi të Hey, sur selew walk your day the gesodit yeah me ta se kuster hohet sas kjo ikje me varge var preja dhe levod me shku vaslar sas kjo tur moses paska sosu hej qyr se lomu me njën plago mordete amos valon të janë tërmete zion të fëmi o se pojloj lonan e se din o se unë kësit zemran amal mura të me u të rume fjallë të dhe mos me jashtu se dono
ka pos derte por me ik se ka pos atete jo ne urta ka ne ga vlese guri rado te shon me vete se ma treti kyve voj botes he Bashkim zemër u knoftë o minë se valohja këni edhe në hakin kësoj kongë, o minë. Me do a zhi e lëmë bashkë, bëjë bëjë. Ah, bra minë.